Lefter Maliqi paralajmëron tërmet në politik, ja kush do t'i fiton të zgjedhjet nëse do t'bëheshi nesër. Deputeti i opozitës Lefter Maliqi paralajmëron zhvillime të reja në politikën shqiptare. Ai shprehet se qeverisë Rama po i vjen fundi. Sipas tij, zgjedhjet nëse do të bëhen nesër ato i fiton Partia Demokratike. Kam bindje që po i vjen fundi. Opozita ka problemet e veta, por nesër po të bëhen zgjedhjet i fiton. Nuk fiton Partia Demokratike, por së bashku sepse edhe Partia Demokratike ka probleme të brendshme për shkak të frymës së bashkimit dhe të optimizmit ndaj popullit sepse ka një krizë mosbesimi. Por kriza më e madhe është ndaj këtij kryeministri që nuk ka lidhje me Partinë Socialiste, ka mbetur vetëm. Mezi mori 74 mandate duke i besuar tepsisë dhe timonit të tij, duke pasur shumë persona. Edhe Ben Malaj mori 4000 vota, por nuk është më me të. Është në aleancë me tjetrin, Vanjush Dako ka ikur, nuk është më ai fuqishmi, ndoka u fut në burg. Arben Cuku fut në burg. Bushati nuk është më ai që ishte, ka një qeveri kukull. Kush do fitoj fushatën? Dy kryeministrat e Kosovës, njëri fëmijë dhe tjetri që s'ka lidhje. I vetmi ndershëm është Pandeli Majko, i cili as nuk e dëgjon, është i vetmi që vjen në parlament pa mask, por është i detyruar që të riurt sepse habitet nga këto veprime arbitrare, ka thënë Maliqi për mediat.